Keona Kalaja është një 16 vjeçare që e pëlqen mjaft sportin e volejbollit, e veçanta kësaj vajzës është sepse është vajza e të mirënjohurit ish volejbollistit dhe trajnerit aktual të vllaznisë në volejboll Artan Kalaja. Natyrisht Keona në familjen tuaj flitet shumë për volejbollin prej vitesh. Kjo ka qenë arsye që ju bashkuat këtij sporti? Shumë, domethënë e maj mend veten qysh e vogël që visha me panishet e babit. Edhe normal që më ka lindur edhe pëlqimi qysh atëherë. Edhe vetë si tip sportiv që jam, kam qejf edhe e kam qejf shumë volejbollin, edhe kam qejf edhe me vazhdu edhe mas gjimnazit, edhe me bë diçka me volejbollin. Aktualisht ju studioni në shkollën austriake? Po, po. Dhe shoqët e shkollës, besuesit tuaj e dinë se ju e keni pasion në volejbollin? Jo dha shumë. Sepse jam hala në fillim. Edhe nuk e kam shpreha të dëshiren, edhe pse disa mësus mund të din, unë thjesht jam fokusu më shumë të shkolla, sepse funja atë e kam vitë parë për mu, dhe mandaj në sportin. Mirë shkoni me studimet në shkollën? Shumë mirë, shumë mirë. Dhe ndoshta, pse jo, kjo intervjistë publike me ju mund të shërbej që edhe mësuesit tuaj, pedagogit tuaj të t'ju shikojnë me sy tjetër, pra një nxënëse shembullore në shkollë, por edhe një sportiste cilësore e vllaznisë. Edhe noshta, edhe noshta. Fakti që Artan Kalaja është babai juaj, sa ndikon tek sporti i volejbollit, sa ju ndihmon ky fakt? Normal që më ndihmon shumë, më shumë ndihmon fakti që ato më mballë babi stërvitje, edhe më jep edhe këshilla, gjana. Po gjithashtu edhe shumicën e këshillave e marr edhe për profesorëve të mi që bëj stërvitje me ta, kështu që. Para Artan Kalaja, baba juaj kalon një kohë me ju në stërvitje individuale. Dhe ndërkohë me ekipin e vllaznisë ku jeni inkuadruar, në cilin ekip të para trejave? Të para trejave besoj. Me trajner? Profesor Dori edhe Fatjeti. Këte vit do t'jeni pjesë në kampionat? Besaj që po, besaj që po. Me kampionatin U16, e? U18. U18. Dhe në qëfar pozicion e luani ju? Akume se kam vendos, pëlqen pasimin, pëlqen gjuitja, pëlqen pritja, kështu që akume është në vendosje. Si ju duket fillimi? E vështirë për të rritu në nivele? Gjithmonë fillimet janë të vështira, nuk e se sa është të vështirë, po ka kalu bëgi kohë dhe kam fillu edhe me marrë vedin me stërvitje e gjana. Duke parë në kontekstet edhe emrat e volejbollit aktual, por edhe të mërë pashëm, ku i dëshonit të ngjasoni më tepër si sportiste që ju e keni edhe sportistave aktual? Nuk e se kam një sportist sportiste, pa, e kuptaj. Nuk është se kam një diken specifik. Unë shafë tonë kohen video në YouTube të sportistave ndryshme dhe teknika, gjana, kështu që nuk është se dëshiroj me kenë njeni për atyne. Thjesht shafë teknikat e të tonëve. Dhe diri ku më ndoni që do të arrini me këtë pasion që keni për të përfrasurë vllaznin me ekipin e parë pa tjetër, por edhe kombëtarja është e ëndër për gjithë? Normal, nuk e di. Thash, kam qef edhe mas gjimnazit, me vllaznisë se besoj mas gjimnazit, sepse du me vu si thash shkollën më para. Dhe mund të studioni jashtë? Jashtë, noshta, kështu që si di. Po për vllaznin e kam i heri to. Kini një mesazh për bashkëmoshatarët tuaja që ky pasion e juaj për volejbollin, për sportin, të jetë edhe për to? Ti bashkohen sportit? Me kenë, me pas vullnet, me bashkë shumë gjana. Me mëndu se ti mundesh me e ba dhe mas me thanja nuk mundem, jas du, jak shi gjanash. Thjesht duhet me pas gjithmonë vullnet edhe me besu që mundesh me arrit. Atirë pra Keona, falenderit për këtë intervjistë dhe jurojmë suksese dhe shpresojmë të ju shikojmë në nivellet e samë të larta. Falenderit juve. Ishim pra me Keona Kalan, 16 vjeçarin e talentuar të volejbollit shkodran që sa po ka filluar hapat e para në sportin e volejbollit dhe kërkon t'i ngjaj pa tjetër babait të saj Artan Kalaja që është edhe promovu si kryesor i saj, por edhe t'jetë një kontribuse dhe një titullare të vllaznia. Suksese, Keona! Faleminderit!